të këta që janë me smundje epileptike, këta du t'i përmbanë rigorozisht në thot terapis se përshkru në kana mjekut. Dhe çdo shmangje e kohës së marrjes së kësaj terapie në kupton sulm epileptik. Dhe e dim si është sulm epileptik. Do thot me tërë ato simptome, me tërë ato telashe që i shkakton tek ai i sëmur, pra në këto rase duhet kemi shumë kujdes, por personi për katë si cili merë terapin, duhet të konsultohet me mjekun e vetë specialist në lëmija neuropsikiatris, apo, themi më saksisht, neurologjis, dhe të diskutohet çështja a mund të bëhet, do thot, përshtatja terapis, për shembull gjatë kohës pivëtarit e nëse fyrë. Dhe nësa e thot jo, atër pas kësaj që ndronë shëriati, ligji i Zotit, i cili e parashet që nëse një gjë mjeku thot që nuk duhet të bëhet, sepse në dëmton shëndetin, me njeri që ndronë pas. Prandaj, në islamin ton, nuk ka gjëra që shkenca ka mësë përputhje me fenë. Ashtu si thot që një u i shekullit, Albert Einstein, për shembull thot, feja dhe shkenca thot janë sikur dy duar. Thot e lajnë njëra tjetër. Dhe thot, me një thënie tjetër, feja dhe shkenca thot është sikur trupi dhe koka. Nëse e kput kokën, a funksionon trupi? Jo. Po edhe trupi, koka pa trupin, nuk funksionon. Prandaj këto janë, gjithashtu me një thënie tjetër ti thot, janë si dy motra, si dy fmi si ames, që janë bindjak si ames. Vetëm se, në më thënë, nuk mund të rrimë pa një tjetër. Si kur ata binjak si ames që janë identik të njaqë në kohën e feminisë e tyre nuk mund të rrinë pa njëri tjetër, ashtu thot shkenca dhe feja nuk mund të qëndrojnë pa njëra tjetër. Duhet të jenë së bashku dhe vetëm se e ndihmojnë njëra tjetër dhe asesi nuk e dëmtojnë. Për këtë arsye, këta persona duhet të konsultohen me mjek të besueshëm. Shyqyr Zotit kemi për të gjitha lëmijëve, kirurgji, neuropsikiatri, neurologji, pastaj interno të gjitha të tjerë, kemi ekspert, besimtar, musliman, të cilët mund të japin këshilla, sepse qëndrim i hyrë çdo kush të jep këshillë përshtatshme. Kemi nga ata të cilët nuk kanë dashami, nuk janë dashami të fesë. Dhe në momentin e parë që pacienti thotë, unë do të agjeroj, thotë, si mund të agjeron ti? Ti asesi, nuk ka shansë të agjeron. Dhe praj, dhe thotë, nuk është dashami të fesë. Por të drejtohen, gjithmonë ju them pacientëve, të drejtohen të mjeku i besueshëm musliman. Dhe nëse ai thotë që nuk më guxon, nuk guxon. Nëse thotë që mund të agjerohet, mund të agjerohet. Pra gjithmonë të konsultohen me njerëz të cilët janë njerëz të dijes, të cilët i kanë tutë të Zotit, sepse ju është dokush. Siç tha një miku im, i tha, mjek ka plot, po mjek që kanë tutë të Zotit janë pak. Për këtë arsye ti ruhem sa më shumë ata. Dhe ti mbrojmë sa më shumë dhe normalisht të konsultohemi sa më shumë ata.